Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi që gjatë një tryezë diskutimi me temë ardhmja e bisedimeve Kosovë-Serbi, deklaroi se vetmja zgjidhje e konfliktit është dialogu. Thaçi thekson se në fund të procesit të dialogut vjen pajtimi dhe njohja reciproke. Dialogu dhe shtetëror, Kosovë-Serbi është interesin shtetëror Kosovës, që do të përmbyllet me njohjen reciproke dhe me pajtimin dhe shtetëror. Dhe kam besu që vetëm dialogu është zgjidhja më e mirë e mundshme që ndodhë në Prishtinën dhe Beogradit. Duke folur për demarkacionin me Malinezi dhe asociacionin, kreu i shtetit tha se këto procese duhet të përfundojnë sa më parë, në përputhje me ligjet e vendit, në mënyrë që të hapet rruga integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian. Të peksoj, unë shpresoj dhe besoj që duhet të përmbyllet me njohje reciproke dhe pajtim. Me zotim për kushtim dhe obligime ligjore ndërfësinsore, që do të përmbyllet edhe mandasimin e Kosovës në OKB, që do të përshpejtoj procesin e ndashimit të Kosovës në NATO, por dhe në Bashkimin Evropian. Gjatë tryezës, tha që është prehur se forcat e armatosura do të jenë forcë multietnike, e ndërtuar si pas standarteve, dhe brenda vitit ato do të kenë zyrtarisht, status dhe funksion të qartë.